Selam aleikum hoxh, babi im zihet me mamin dhe e përzen nga shpia dhe e tradhton me vajza të tjera, më shan edhe mua me llafe, çfarë të bëj? Wa alejkumus selam wa rahmetullah, inna lillahi wa inna ilejhi raxhiun, të Allahut jemi dhe tek Ai do të kthehemi. Baba, vëlla, shqiptar, mëshiroji fëmijët e tu. Ku po shkon shoqëria jonë? Realisht çfarë përgjigje mund t'i japësh këtij fëmije? Çfarë traume përjeton ky fëmijë? A jeni njerëz që logjikoni pak? Thërritjeni pak mendjes. Frikësojuni një dite që do të dilni para Allahut të Lartësuar. O njeri, ke detyrime ndaj familjes tënde. Ke detyrime ndaj fëmijës tënd. Pendohu tek Zoti i gjithësisë dhe mëshiroje bashkëshorten tënde, mëshiroje fëmijën tënd.